Si të duket studimi, si të duket studimi në raport me Shqipërinë, flas, jo me botën. Dhe me realitetin tënd, se ti ke ftuar. Studimit rrëzohet, përmbyset ajo që gratë. Në Shqipëri. Sigura që kanë mallafazan se gratë. Vërtet, a? Patën bazë të studimit. Duhet ta shohim fakt në shumë aspekte. E para, ne jemi një demokraci e re, duhet thënë. Edhe deri tani nuk është se kanë qenë të shumta gratë që kanë qenë në sferën në politikë. Ndryshe është situata në media, pavarësisht se në debate politike kemi më pak, por tani po shtohen, në fakt edhe po dominojnë. Kur thua ka patur më pak ose po shtohen tani në prezantim, pra në drejtim, në gazetari apo në analizë? Jo, po them edhe në politikë, se kisha edhe të ftuarat gra, edhe në fushën e politikës, pra që të ftosh gra duhet të ketë një numër më të madh edhe gra të zëshme. Ai 30% që për shembull kuota që un jam gjithmonë kundër më duket diskriminim, thjesht bën të mundur që të futen disa gra, po jo domosdoshmërisht ato janë më të mirat, më të zëshmet për të qenë për këto debate. Këtu pastaj ndalemi aktiv jo aktiv. Aktiv jo aktiv, se pastaj nëse ato nuk janë aktive dhe vetëm rrin aty, domethënë asnjë nuk mund t'i ftojë dot. Përveç faktit që ka edhe një gjë tjetër për ta mbyllur, jo, që të përfshime dhe të ftuarit e tjerë dhe pastaj bëjmë diskutim. Ka një tendencë në media, sidomos kohët e fundit, për debate, për shere. Dhe këtu gratë nuk bëjnë. Distancohen, janë burrat ata që përfshihen.